Përshëndetit gjithve, jam sot këtu së bashku me prokurorin pranë prokurisë së rrethit gjysor të jurisdikcionit përgjithshëm Tiranë, zotin Ridvan Suka, zëvendës drejtorin për hetimin e krimit organizuar dhe krimeve të rënda, zëvendës drejtorin për sigurinë publike, shefin e sektorit për hetimin e narkotikëve dhe trafiqeve, shefin e seksionit për hetimin e trafiqeve, si dhe shefin e komisariatit policisë numër 2 Tiranë, për të bërë prezent rezultatet e dy operacione policore të zhvilluara në kuadër të planit operacional mbarkombëtar sundimi ligjit. Gjatë këtyre dy operacioneve, u godit një rast i trafikimit lëndëve eksplozive, u sekuestrua një sasi e konsiderueshme lëndë eksplozive, si dhe u zbardhë dhe u dokumentua me prova ligjore ngjarja e ndodhur në rrugën Perdat Rexhepi, ku në një zyrë notariale u vendos lëndë plase. Për të dy rastet, autorët janë vënë në pranga. Seksioni për hetimin e trafiqeve të palishme në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, pas një pune hetimore 4 mujore, në drejtimin e prokurisë pranë gjykatës shkallës së parë të jurisdikcionit përgjithshëm Tiranë, duke përdorur metoda speciale të hetimit, bëri të mundur goditjen e një grupi të strukturuar kriminal nga Kosova, të cilët kryenin trafikim armësh dhe lëndësh eksplozive nga Kosova në drejtim të Shqipërisë. Si rezultat i mirëorganizimit të punës në kuadër të operacionit The Same me datë 4/2/2024 në afërsi të urës së Gjolës në territorin e Bashkisë Krujë, u bë arrestimin flagranci shtetasve. Rigon Malishi, 20 vjeç, Leon Pira, 25 vjeç, Shkëlqim Halabaku, 27 vjeç, të tre banues në Gjilan, Kosovë. Po kështu në kuadër të këtij hetimi, u shpallën në kërkim edhe dy shtetas të tjerë kosovarë. Gjithashtu, gjatë operacionit, u sekuestruan 203 kallepe me lëndë plase dyshuar tritol me peshë prej 26 kg. Kjo sasi ishte e destinuar për të përdorur nga grupe kriminale të ndryshme në territorin e Republikës Shqipërisë. Në kuadër të këtij procedimi, janë sekuestruar edhe 3 telefona celular, si dhe një automjet. Më parë, në kuadër të këtij procedimi, janë zhvilluar edhe 2 operacione të tjera, janë vënë në pranga 2 shtetas dhe janë sekuestruar 4 armë zjarri pistoleta, së bashku me krerat dhe municionet luftarake, të cilat janë trafikuar nga Kosova në drejtim të Shqipërisë. Po me datë 4/2/2024, nga strukturat hetimore të Komisariatit Policisë nr. 2, u finalizua operacioni i koduar Porosia, në kuadër të cilit u zbardhë dhe u dokumentua me prova ligjore, ngjarja e ndodhur me datë 30/2/2024, ku në një zyrë notariale në rrugën Perlat Rexhepi është vendosur dhe ka shpërthyer një sasi lëndëre eksplozive. Në kuadër të këtij operacioni u ndaluan shtetasit Real Zefi, 33 vjeç, banues në Shkodër, Corrado Katana, 33 vjeç, banues në Durrës, Eno Flamuraj, 36 vjeç, banues në Korç. Gjithashtu, edhe për këtë procedim janë shpallur në kërkim dy shtetas të tjerë. Personat e mosipër, në bashkëpunim me njëri tjetrin, me datë 30/2/2024, kanë vendosur një sasi lëndë plase në një zyrë notariale dhe pas ngjarjes, autorët kanë lëvizur me motomjetin e shtetasit Eno Flamuraj, më pas motomjetin e kanë braktisur dhe e kanë hedhur në liçenin e Farkës dhe pas kësaj janë larguar me një automjet tip Audi që i përket shtetasit Corrado Katana. Nga veprimet hetimore të kryera ka rezultuar se këta shtetas janë autor të dyshuar edhe të ngjarjes së ndodhur me datën 5/10/2023, ku në rrugën Prokop Mima, në lokalin e një shtetasje, është vendosur një sasi lëndë eksplozive. Nga veprimet hetimore të deritanishme ka rezultuar se këta shtetas kanë vendosur lëndën eksplozive kundrejt pagesës. Vazhdon puna hetimore dhe gjurmuese për zbulimin dhe dokumentimin e veprimtarisë kriminale dhe të porosisëve. Strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Tiranë, në bashkëpunim të ngushtë me prokurinë e jurisdikcionit përgjithshëm Tiranë, vijojnë punën intensive për zbardhjen dhe dokumentimin me prova ligjore të ngjarjeve kriminale të ndodhura më parë. Siguroi qytetarët se strukturat
policore të drejtorisë vendore të policisë Tiranë janë të angazhuara maksimalisht për të parandaluar, evidentuar dhe goditur çdo palishmëri për të garantuar rend dhe siguri, për të zbatuar me rigorozitet paketën e sigurisë në shkolla. Në këtë kuadër i riftoj qytetarët që të mbështesin akoma më shumë policinë dhe të denoncojnë në numrin papages 112 për çdo rast palishmërie, duke garantuar anonimatin e plot dhe reagimin e shpejtë dhe profesional të policisë. Faleminderit. Kjo është deklarata, jemi të hapur për pyetje bashkë me prokurorin dhe me kolegët e tjerë. Një kryege zoti Gozaj, a i keni identifikuar grupin kriminal që kishte porositur eksplozivin? Dhe së dyti, a libet eksplozivi vendosur ndaj noteres me punën e saj? Si që edhe e thasht në deklarat, këto janë dy operacione të ndara, për nga koha dhe për nga rëndësia ne i kemi bashkuar në këtë deklarat për shtyp. Natyrisht që ne i kemi të evidentuara dhe jemi duke hetuar edhe për porositësin e kësaj sasie të konsiderueshme të lëndës eksplozive dhe do t'i ngjelet hetimit që të vazhdoj dhe të eci kjo më përpara. Pra, nuk ka një lidhje mes kësaj lëndë eksplozive dhe eksplozivit që i është vendosë zyres notariale. Për motivin e noteres, ne e thamë që nga hetimi deritanishëm dhe nga analiza informacioneve, rezulton që këta autor që ne kemi ndaluar, e kanë kryer këtë vepër kundrejt pagesës. Vazhdon puna hetimore për të dokumentuar dhe për të evidentuar porositësit dhe për të vënë ata para drejtësisë. Faleminderit.